E kum pas, ej, atë ka zë një fun story. Hajde. I kam një dy shok, i kam fshatit, ata jetojnë këtu, i kam shpirë me ta, kam edhe një mrrit. Tash i qovë me një vend më unë Krakaleca, tash unë ku dal, i marrë zakonisht e marrë një Airbnb, rri 3-4 ditë dikund, a kupton. Edhe i morë me vete tash, ata nuk janë kund të mësum, edhe me unë Krakaleca, më shku në për vende. I morë me vete edhe, tash Krakaleca, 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 tash e po, tha një shok, tha, shatë më e ka vjen, tha, jo, burë, jo, tha, s'muj më marrë, s'po du. Tha, pse shka u bo? Jo, marrë burë, tha, nga myti i luksi i burë, tha, s'po muj mu. Shani, okej, mirë shumë. S'don me ardhë. E harrova, krejt. Kjo ishte pjesa fun. Po, je. Ku shkove? Krejt e harrova, po Ka? shallon shka deshta me Ku thonë. dole? U po sha Zotin, krejt e harrova shka deshta me thonë. Krejt e harrova. Prejt veç pa vish me dhona. Po shumë fun story, seriozisht e kanë. Si lidhet tash? Ah. Edhe shkum në apet të vendit të hungër Krakaleca. Ta dhe mas 2 ditë i morë me veti, shkum apet me hungër. Tash këta katonore, burë, na këtë katonore na dhe qi shumë. Tash ata e mësu me qebapa, sa mund qebapa. Tash ata dy shokë ngucën e mërzveti shumë. Në mërzveti shanë e ngucën shumë keq. Edhe tash na ulë aty, i vjen kamarieri, tha, "Qa doni me pije me hongër?" Na tu përsit, tu përsit, tha i shoki, për këtë gugjërulin e vogël, tha, Se po qanë? Bënja një samone është një do qebapa në të, tha se ky s'din shkajmë Karkalecat. Që shumë vetë si, nesër s'ko të me përmend mu. Sa herë ta përmendi që story, të në herë vjen me kesh fort, rëp të shtëpisë. Jo, po të kështu.